Pak rreshje shiu kanë mjaftuar për të nxjerrë në pa problematikën infrastrukturore në lagje të ndryshme të qytetit. Këtë herë me kamerën tonë ishim në një tjetër zonë të Durrësit, në lagjen 17, ku sjellim imazhe të një rruge, nëse mund të quhet e tillë, e mbushur nga pellgjet e ujit dhe balta. Krejtësisht e pasistemuar dhe e lënë në arrest. Një komunitet i tërë banorësh apo biznese të ndryshme që ushtrojnë aktivitetin e tyre në këtë territor, kurse si nuk mund ta meritojnë të degradim infrastrukturor përpara banesave apo bizneseve të tyre. Ndonë se janë taksa paguës të regullt nda shtetit, i cili duhet u akthej takset e paguara në shërbime, për të rritur cilësine e tesës. I rikujtojmë pushtetit vendor se koha ikën me ritmin e saj, por asnjëherë nuk është vonë për ndërhyrje.